Shkodra i dha lam të mirë në fundit shkrimtarit Isa Alibali, njeriut që sa ishte gjallë i dha shumë artit dhe kulturës në kryeqendrën e Veriut. Lam të mira e fundit ju dha në teatrin Migjeni, aty ku ai kaloi 13 vite nga jeta e tij si mësues dhe drejtues. Miqtë dhe bashkëpunëtorët e tij të ngushtë kanë shumë për të thënë, por fjalët në këtë ditë janë të pakta nga dhimbja e ndarjes. Njerëz të tillë e varfnojnë qytetin tonë. Që Shkodrës i kanë dalë zot njerëzit edhe me pushkë, këj ka dalë me pëmë. Por vlerësimet për Alibalin si njeri, intelektual dhe bashkëpunëtor janë maksimale, pasi ai ditit i apë Shkodrës. Ishte një nga njerëzit që donte më shumë se kush do këngën popullore shkodrane. Humi e madhe për Shkodren, për artin shkodran. Lam rapa, një pasuri, te për të vyër, për ne brezin artistave, për brezin e arshëm. I lindur në 26 janar 1940 në Shkodër, Alibali do të diplomoi për gjuhë letërsi dhe më pas kontribuoi fillimisht si mësues dhe më pas drejtues i Teatrit Migjeni, Shtëpisë së Kulturës edhe të Krijimtarisë Popullore, i Shkollës Artistike Prenk Jakova e më pas në fushën e letrave. Ai botoi 10 rave për akushtuar Shkodrës dhe jo vetëm si në Shkodër të gjithë këndojnë, mirënjohje me Tano Banushin dhe humorin e tij, si e njoha mirë ditën, rrënjë dashurie, përtej mjegullës, kadrit dhe shumë të tjera.